këtë familja? Se një këtë familje me këto kam komshi unë këtë, pa ta fëmijët si ka, do të, si ka normal ajo. Ishin Gruaja. autik fëmijët? Po, të dy. Po nena? Nena ishe saktë, me sa shikoj unë, po. Punonte nena? Jo, pa punë. A vetëm i jati ishte një me syze, bili me ju është edhe me syze të trashë. Po babai ku punon? Po ju jati, do me një shoqi kësaj. Vetëm babai punonte në familje. Vetëm babai punon në familje. Janë, dhe bile dru në mal, valin, në gjithë në çfarë. Vetëm ajo aty punon. Ishin në kushte të vështira ekonomike, Po. po thoni? Po. Këta të tjerë the, ishin më ndryshe, të janë dy vëllezër ata janë gjithë, janë komshi. Pa ajo vetëm ajo i shoqi punon, dhe me ajo me syze. Ja rruga ime me shoqi. Kurse për atë Si ka ndodhur ngjarja? Jeni Nuk në di dijeni? asgjë, nuk di Po asgjë. çfarë keni dëgjuar? Jo, tash i dëgjova mua që bile më nga Tirana. Aha. Tash më thanë një familjar zisllari, unë kujtova sikur isha ndek, shikon në lagjen time, sa për za fiksen erdha të pyes këta se i kam shok, i njoh, komshin. Pastaj ju pash juve. Çfarë them tjetër? Faleminderit.